Në Kosovë me një sër veprimtarisht të martën u shënua për vjetori i vdekjes së veprimtarit televizijës vetëvendosja Astrid Dehari, cili me 5 nëntor të vitit 2016 vdiq në burgun e Prizrenit. Ky rast kishte ngjallur shumë dyshime dhe ishte përcjell me debate akuza politike në Kosovë, ndërsa nuk është mbyllur ende edhe pse kanë kaluar 3 vjet. Në vitin 2016, autoritetet thanë se sipas autopsisë, Astrid Dehari është vetvrarë si pasojë mbylljes ose bllokimit të rrugëve të sipërme të frymarrjes, rrjedhoje dëmtimeve të vetë shkaktuara, të cilat kanë qenë të shoqëruara me gjakdhëdhje të jashtme. Por raporti që refuzuar nga familja të ndjerit Dehari dhe lëvizja vetëvendosje dhe më pas u kërkua një hetim ndërkombëtar. Në rezultatet e hetimit të kryer nga Instituti Mjekësisë Ligjore në Lozanë të Zvicrës, që u publikuan ditë më parë, thuhet se dyshimet paraprake për vetvrasje duken pak të vërteta dhe kjo ka bërë që prokuroria ta rikthej rastin në hetim. 10 qytetarë mblodhën të martën në sheshin kryesor të Prishtinës në një parakalim me motën drejtësi për Astritin. Drejtësia i nxjerr jashtë shoqërisë kriminalët dhe i fut brenda në burg. Mirë po në Kosovë, drejtësia dhe sistemi, prej burgut të gjyqësia, prej qeveritarëve të prokuroria, është bërë vetë ajo vend i krimit në rastin më të rëndë, pikrisht me mbytjen e Astrid Dehari. Publikimi të gjeturave të raportit të ekspertëve të Mjekësisë Ligjore të Zvicrës i ka dhënë të drejtë kërkesës së familjes së Astritit për hetim të thellë, jo vetëm të rrethanave të vdekjes së Astritit, por edhe për hetim të prokurorëve, policëve, zyrtarëve të tjerë shtetëror që me nguti e lehtësi e cilësuan rastin si vetvrasje. Më lejoni që në emër të familjes t'ju falenderoj të gjithëve dhe të shprehi një dëshirë sot mas 3 vjetëve që ndryqimi i rastit të Astritit të vinje sa ma shpejt në mënyrë që të ndryqohen edhe shumë rastet tjera. Astrid Dehari, 26 vjeqar, vdiq në burgun e Prizrenit, ku pëmbahej për më shumë se 2 muaj në ndyshimet për përfshirje në një sulm mbi Parlamentin e Kosovës në fillim të muajit gusht të ati viti. Një gjykat në Prishtin shpalli fajtor dhe i dënoj me gjithsejt 21 vjet heqje lirie, 4 veprimtar televizijes vetëvendosje në nëntor të vitit 2017 në lidhje me atë sulm, i cili që kryer në një periud tensionesh të larta politike të nëzitura nga mospajtimet rreth marveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi, por edhe asaj të arritur me Serbin që u jep më shumë autonomi komunave me shumit serbe. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.